Ai ka qenë pjesë e grupit TDS. I është bashkuar labelit Boba Stars dhe si duket ata e kanë ndihmuar shumë në arritjen e sukseseve të tij, e këtë thot edhe vet Onati në intervistën për Express Rose. Versace kishimane, po më tërhej kondra ju të madhe. Ai është i njohur për bashkëpunimet e tij. Ai së fundi erdhi në bashkëpunim me reperin Geto Arselimin, liderin e Boba Stars. Por historia e tij në muzikë fillon shumë më herët, ku ai bashkë me Mike-un u bën të njohur me grupin e tyre TDS. Në grupin TDS kanë ndodhë që ajo ma e mira që ka mujtë me ndodhë. Jena onë edhe Mike edhe po besej që jena me dikon ku u dasht me konë edhe suksesi e ka bot edhe pse jo TDS e po na e na që ata dit që na ka njohë si TDS. Po jena në qatë pëzdi që meritojna me konë, po me nej. Por, si është duke i shkuar puna Onatit, pasi u bashkua Boba Stars? Mu ka përshtatë thjesht qëllimi me punën e Boba Starsit edhe serioziteti punës klikës që shbohet atë. E kur flet për bashkëpunimin e ti me Getin dhe Blerun, ai tregon se si është adaptuar muzikës të tyre që është krejtësisht e ndryshme. Me Getin një mësu, është punë që e bojna me qef, sarë që dojmë diçka. Me Blero nuk unë ka gja një farsani ma ndryshe për mu se nuk u konë në rrimë e emja, unë e omhin në rrimë. Bleros edhe jo munu me nëzirë qatë Onatin në senin e Bleros, që ajo dalime. Me gjithata i thotë se të dy bashkëpunimet kanë qenë shumë të sukseshme. Për mu kanë dy atë jonë konë të sukseshme, unë e smëj me vequ asë një cëla është, po normalisht sa herë që jëmë bashkë me dikën për klikës temë është gjithçka ma sukseshëm se gjithçka tjetër. Për këngën me Getin, Onati tregon se si erdi deri të ky bashkëpunim. Ai pashtu tregon se si mund të lind tamam një artist. Unë nuk jam kom po mënoj për fillimit në atë këngë. Ajo kënë si një projekti me të në studion tonë që ka pas si sot që jam plët sene që ashtët. Edhe në fund kena vendos më pas edhe dora e me prejk diçka të edhe më konë bashkë, po më nëjë më konë musafir në kangën e Getit. Edhe më ka përqy ideja shumë, sidomos ideja e temës, se di tash që shumë marë tema, po qashtu që shë kena menu na, që ajo konë mas shumë di që më ka tërhek, se për një me ka ndodhë kove të fundit shumë që a i sen ku njerëzve që kam pas qef më konë klik me neve. Onati tregon edhe për raportet e ti me Mike-un dhe historin se si ata nga rival u kon miq të mirë. Po këshyre, Mike është njoni për njerëzve që unë e më rritë me ta. Njoni për njerëzve që i kena argju se cilin mund bashkë me ta për këto. Njoni për njerëzve cilin e kom pas për rival edhe jena bu shumë shok të fort. Tani Onat, aq është i lidhur me Boba Stars, sa që thot se nëse largohet nga ky label, ai e lë edhe muzikën. Unë jam shumë i kënaqur që jam rën labelin e tillë për arsye që ju thash edhe më herët që kogja i kena amenime të shumë të njëjta dhe e shohim njëjtë qëllimin. Por Onatin vajza du të jenë të kujdesshme, pasi që ai është në lidhje. Jam po shumët jam në lidhje edhe kam një person që e kam shok. Kam gjithë shka. Tani ajo është duke punuar për një këngë solo, deri sa thotë se në Boba Stars të gjithë gjithë dojnë hapur për të gjitha projektet dhe kjo është një rëndër arsyet që ai vazhdon të rinë në labelin që u zhiqet nga Geto Arselimi. E tani së bashku mund të ndjekim rubrikën e lajmeve me më të rejat nga bota e showbizit.